أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلم نريمت لا دريمت إتاكوين الله عز وجل صلوات الله سلامة بيغمير صلى الله عليه وسلم باشا دمشير الله عز وجل شوف بيتا بفاميل نتين بشوقتي سنشار بسنك dhe me gjithë ata që e pasojnë deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, të nderuara motra e mia, sikur në legjëratave tefsiri thjesuar i librit të Allahut Azza wa Jall, jemi në legjëratën e radhës në tefsirin e thjeshtësuar të surës Al-Haqqah. Në legjëratën e kaluar folëm rreth tefsirit të thjesuar të ajetit 38 deri në ajetin 43 të kësaj sure. Edhe pse ajetet e shkurtra, mirë po në vete ngërthejnë porosi dhe mësime madhështore. Prej dobive që djetarë musliman kanë zirë nga këto ajete kuranore, pra nga ajeti 38 dhe në ajetin 43 jonë. E para, prej tyra është enë min kelami Allahi Azza wa Jall el Qasem, pra prej fjalëve të Allahut Azza wa Jall është se aji subhanahu wa ta'ala betohet Allahu Azza wa Jall. Dobija dytë e rreddu ala lë esha'ire el qailina bjene kelamu Allah ma'na wahid, ej la ta'adduda fih, beli ta'adduda fima hu ibara an. Pra, këtu ajet kuranor, apo këtu ajet kuranore kundërshtojnë mendimin e esharive të cilët thonë se Zoti, apo fjale a Zotit e ka vetëm një kuptim, e jo shumë kuptime që djetarët e ehlus sunnë vel gjemaat që thonë Allahu Azza wa Jall, pra, flet, Allahu Azza wa Jall betuat, subhanu wa ta'ala, në qëfar të doj, edhe flet kur të doj Azza wa Jall. Dobija të rejtë është ennehu subhanahu wa ta'ala jeksimu bime shë, Allahu Azza wa Jall betohet në qëfar të dona i gjellë u ala. Për të rësue, ka thënë Allahu Azza wa Jall, wa rabbuke jekhluku ma jeshau wa jekhtar, dhe Zotë jo të Muhammed kryon qëfar të doj subhanahu wa ta'ala edhe zgjedh këtë doj, lillahi mulku samawati wal ard, ta Allahu të janë qëj dhe toka, jekhluku ma jeshau, Allahu kryon qëfar të doj, jahëbu li me jeshau inathen, këndoj për i qiftit bashkëtor, Allahu i jep vetëm vajza. Wa i jep li me jeshau dhukur, ndo njëri për i qiftit bashkëtor, Allahu i jep vetëm djem e jo vajza. Au ju zawijuhum dhukranen wa inatha. Ose ndo njëri për i qiftit bashkëtor, Allahu i jep edhe djem edhe vajza. Au i gjalu me jeshau ankime. Ose ndo njëri për i qiftit bashkëtor, Allahu elen steril. Innehu alimun qadir. Me të vërtet, Allahu është i gjithdishëm, edhe është i plot fuqishëm për çdo gjë, subhanahu wa ta'ala. Dhe se Allahu betohet dhe zgjedh çfarë të doj, është sundues absolut i vetëm. Askën nuk e pyet Allahu për çfarë bën, edhe çfarë të flet dhe çfarë të vepron, xhelle wala, nga sa është sunduesi i vetëm absolut, i adhuruari i vetëm i të gjitha krijesave që meriton të adhurohet vetëm ai xhelle wala, ani pse disa nga krijesat, gjinë dhe njerëzit e kanë lajthit dhe e kanë shtëmbëru këtë natyrshmëri të pasër që Allahu subhanahu wa ta'ala e ka bërë tek krijesat e tij. Dobija katër, edhe më shani hadha al-qasam it'alluqihi bi kulli shay'in min 'alim al-ghaybi wash-shahada. Madhështia pra e gjërave që Allahu azza wa jall betuat. Allahu nganjëherë betuat nga krijesat që i ka kriju ai subhanahu wa ta'ala, betuat në qiell, në tokën, në malet. Mirë po, muslimanit krijesës nuk i lejohet të betohet në asgjë tjetër, pos në Allahun Azza wa Jall. E Allahut i lejohet me u betuar në çfarë të doj, ai Jalla wala. Dhe Allahu kur betohet në diçka, një gjë tillë, aludon madhështinë e asaj gjëre që është betuar Allahu subhanahu wa taala, nga se Allahu kur betohet në diçka ai e zgjedh atë dhe e bën të veçantë subhanahu wa taala. Dhe ky betim i Allahut për një çështje aludon në madhështinë e tij, çysh është puna e Kur'anit famlar që është betu Allahu Azza wa Jall, pra në Kur'anin që na e shofmi që aludon që ky libër është nga Allahu Azza wa Jall, është i vërtet, nuk kam me dyshjen te, është ruajtur autenticiteti i këti librit famlar, andaj Allahu është betun te, përshka këma dhështis që e ka ki libër kur'anor, ki libër që Allahu e ka zbritur, o dhe rëfyës për njerëzit, për të amësua njerëzve se qëfar kërkon Zotë i tyre, qëfar urren Zotë i tyre, subhanahu wa ta'ala. Dhe ka gjëra dhe qështje që Allahu është betu në to, që për neve dohën njën gajb, dhe betimin aja Allahu në këto gjëra, aludon në madhështyjnë e tyre.
Dobia e radhës është en el Kur'an lejse min kelami rësul sallallahu alihi wasallam in shaen wa ptidaen bel kelamu kelamun men arselohu. Kur'an e fablart nuk është fjale Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, por është fjale ati që ka dërgu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E kujt është? E Allahut azza wa jall, fillim e mbarim. Pra Kur'ani është fjale e Zotit xhella wa ala, nga ai ka dal dhe tek ai ka për të kthyer këtë libër i Allahut azza wa jall, dhe sa Allahu ka fol me këtë Kur'an subhanahu wa ta'ala. Dobija e shtat e dalalatu ala anna man ja'a bil Qur'ani rasul min indillah wa huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Argument qartë dhe dukshëm, argumentojnë qartë dhe dukshëm se ai që e lexon këtë libër, ai që e lexon fjalën e Allahut azza wa jall këtë rast, pra Kur'anin famlar që e ka lexuar në fillim sallallahu alaihi wasallam, pra është i dërguar i Allahut azza wa jall, dhe kjo automatikisht aludon që ai është pejgamberi i Allahut azza wa jall, është fjala për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, vurën e gjithë pejgamberis alaihi wasallam. Dobija e tet me radh, e thanau ala rasuli sallallahu wasallam bil karami. Allahu azza wa jall e lavdron pejgamberin alaihi salatu wasallam se ai është bujar, është njeri i ndershëm, është njeri që ka kritere, është njeri që e mba fjalën, është njeri që nuk tradhon sallallahu alaihi wasallam, wa huwa ijtima'u sifatil fadila fi. Dhe se Allahu të gjitha virtytet e larta të karakterit njerëzor, moralit të lartë dhe të përsosur i ka tubuar tek Muhammedi alayhi salatu wasalam, dhe me plot të drejtë ka thën alayhi salatu wasalam në hadithin e vërtet, inma bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq, Allahum ka dërguar mua që ti përsosej virtytet e larta të moralit, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Me të vërtet tyo Muhammed, Allahut ka ngrit në pjedestale të larta të karakterit, moralit, virtyteve të moralit. Andaj, përsosja e moralit ka arë pra përmes alihi salatu wasalam, që Allahu e ka bërë model për çdo gjë sallallahu alaihi wasallam në çdo porë të jetës, si në raport me Allahun azza wa jall, si në raport me muslimanin, me muslimanin kuishia, me gruan, avladet, raport me jo muslimanin, në çdo pore Allahu e ka bërë shembulltyr të lartë sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Allahu e ka bërë shembull, mostër, model pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në çdo rast, në çdo çështje, në çdo pore, në çdo kënd të jetës. Liman kana yarju Allah. Po kush është ai që e merr pejgamberin alaihi salatu wasallam mostër në sjellje, në ibadet, moral? Kush është ai? Liman kana yarju Allah. Ai cili e shpreson takimin me Allahun azza wa jall, ai cili e don Allahun azza wa jall, wal yawm al akhir, e shpreson dalin para Allahut ditën e gjykimit, ardhjen e ditës së gjykimit, wa dhakara Allaha kathira, kathira dhaitili, e përmend shpesh Allahun, ai gjithmonë e merr shembull pejgamberin alayhis salam. Ka qenë njeriu më masatar, ka qenë krijesa nga lloji njerëzor më dashur tek Allahu, dhe se ai e ka ardhur formën më të mirë të mundshme Allahun azza wa jall, dhe çdo kush që del jashtë kornizave të këtij adhurimi, të kësaj metodologjie, të këtij programi, pra ka kaluar në ekstremizëm, qoftë nëse le mangu, qoftë edhe nëse shton diçka jashtë asaj që ka ardhur me të sallallahu alaihi wasallam. Na nuk kemi mundësi të bëjmë si ai, por s'po ku ta ndjekim, ta bëjmë atë mostër dhe shembull në jetën tonë në çdo aspekt, qoftë raportin tonë me Allahun azza wa jall, qoftë raportin tonë me gruan, me vladet, kuishia, prindrit, në çdo porë të jetës ka qenë e përkryer dhe ka qenë shëmbulltyr sallallahu alaihi wasallam, nga sa Allahu e ka dërguar me përsos virtytet e larta të moralit, me përsos karakterin njerëzor. Pra sot e madit edhe jo muslimanët e marrin shembull atë sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu Allahu azza wa jalla ka përsos pejgamberin selam në dy aspekte. Aspekti i parë është Allahu azza wa jalla ka urdhëruar Jibril Aminin me shku me dy melekeve që me marr edhe me ja pastru gjoksin, me ja largu cytit e shejtanit, njollosjet e shejtanit të mallkuar, andaj ka pastru edhe shpirtërisht, pra zemrën e pastër me iman sallallahu alaihi wasallam. Edhe Allahu azza wa jalla ka bër pra përsosin e tij të moralit në dukje. Për ta syje e gjejmë shpesh
Edhe pse ndoshta pejgamberi nuk ka pas nevojë për një dua të tillë, sa Allahu veç e ka përsosur në aspektin shpirtëror, edhe në aspektin fizik, dukje, moral o fjala, e ka përsosur pejgamberin selam, mirë po gjithmonë pejgamberi ka pas për atë traditë me bunke dua. Allahumme, o Zotë jem, keme ahsente, khuluki, ahsin akhlaqi, ose o Zotë, ashtu si që ke përsos, krijimtarin teme, përsos ma edhe e moralin tem. Nuk ka mundësi askush me më përsos këtë moral, ose me më uzun te, i ashtë atë e gjellet gjellohala. Gjithashtu, kur ka folë për dëvëshmërin, moralin ka thonë, atë teku ahahuna, e shara bia dihi. Pra, ka bu me gisht ka gjokë si ti, që të thot, a i cili e ka zemën më të pastër, pra është më i devotshëm, edhe më moral më të përsosur, dhe kanë nxitur në shumë hadithe që të jemi sa më të moralshëm, nga se të moralshëm kanë vozit pozita të veçanta tek Allahu Azza wa Jall, dhe Allahu Subhanahu wa Taala i ka demantuar të gjitha ato shpifje, të cilat i thurnin munafikët dhe i lutorët Mekas në atë kohë që pejgamberi sa është gënjeshtar, është pra i qmendur, është si ribas, apo është edhe poet. Edhe pësa ta realitet e kanë di që pejgamberi sa kur s'ka rejt dhe s'ka qenë pra personalitet i ti që më rejt, gjithmonë ka qenë El Emin, pra besnik, sallallahu aleyhu wasallam. Do bia non të nzihë në Kur'ani an enje kune sha'ren au kehane. Allahu Azza wa Jall e ka pastru Kur'anin dhe e ka largu gjdo shpife që e ka mbërë, qoftë me qenë poezi, larga saj është, ose me qenë pra fjallë e magjistarve. Kjo është fjallë e ndritur, fjallë e lartë madhruarit Allahut Azza wa Jall. Do bia 10, nuk lejua që me përdor Kur'anin në atë aspektin me thonë si poezi, ose si muzik, do thonën, me shkum bas instrumenteve, alif, lam, mim, kështu me lexu pra pa instrumente, me lexu ashtu si që ka zbrit, me zbukru zonin, por jo me tonë muzikur në atë kuptimi që me lëshu muzik, apo me lëshu ndo një donacion muzikor, edhe pasaj ti me shkum bas asoj. Lërgasoj, Kurani, pra është i pasër nga çdo gjë. As nuk është poezi, as nuk është pra muzik, por është fjal e pastër e Allahut Azza wa Jall, Kur'an i qartë që Allahu ka zbrit me marrë mësim ata që janë gjallë e ndër frymojnë, pra në këtë jetë. Dobija e radhës është en shi'ru wal kahana la yujami'ani an-nubuwa. Prej cilësisë të pejgamberëve të Allahut Azza wa Jall është se ata lënë larg pra magjistarëve, nuk kanë të bëjnë aspekt me magjistar, përkundrazi ka hadithe kërcënuese për ata që bëhen magjistar, ose për ata që i vizdojnë magjistarët, edhe nuk ka të bëjnë me poet, por janë pejgamber të Allahot a.s. O ma allamnahu shere, o ma embegile. Nëse kemi mësu pejgamber a.s. poezin, asë nuk i takona e poezia, por kjo që ka është të folë, është Kurani famlar të ibele Allahot azze wa gjel. Do bia 12 dhe mbul kehene, mutlaka, Allahu e ka ndalu magjien në përgjësi. Çdo aspekt magjia është e ndaluar, është prej 7 mëkateve shkatërruese, ashtu siç ka lajmëruar në hadith vërtet pejgamberi alayhi salatu wassalam. Dhe mushir wa shuara illa man istathna Allah min ash-shuara. Pra çurtimi i poezisë dhe poetëve në përgjithësi, përpas disa poetëve që i kanë frikë Allahut azza wa jalla dhe pra shkruajnë poezi që ka dobi. Wa shuara yattabi'uhum al-ghawun, thot Allahu në surën Shuara, ajeti 224 deri në ajetin 227. Ese për këtë poetëve, e që Muhamedi a.s. është larg prej poetëve, nuk është poet, ata zakonisht thot Allahu azza wa jall, yattabi'uhum al-ghawun, i ndjekin të humburit nga rruga e vërtet. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, a nuk është se ata hidhen në çdo an, pra sa lavdrojnë diken me poezitë tyre, sa e shajnë diken, sa e ngrisin diken, sa e ulin diken, sa e përqeshin diken, e sa e gëzojnë diken. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, dhe ata janë që flasin me opozitë tyre atë çka nuk e punojnë fare. Pra flasin ndoshta mirë ndonjëherë, por larg asaj janë që e flasin. Illa alladhina amanu, përpas atyre poetëve që e besojnë Allahun azza wa jall, janë musliman, wa amilus salihat,
bojnë vepra të mira, wa dhakara Allaha kathira, edhe përmendin shpesh Allahun azza wajel, wa intasaru min ba'di ma zulimu, dhe që u mbrojtën pasi të atyre u bëja pa drejt, ose ya'lamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun, ata që vazhdimisht bojnë zullum, pra do ta kuptojnë se çfarë vendçëndrimi pra do të kenë dhe cili do të jenë vendi i tyre në xhehenemin Allahu azza wajel dhe cili do të jetë dënimi i tyre tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu dobija 14 është dhamullahu lahum bi qillatil iman wa qillatit tadhakkur. Allahu azza wajel e ka çurtu poezinë nga aspekti se ata që miren shumë me poezi zakonisht jepen pasaj. Edhe çka ndodh kur jepen pasaj, pra e harrojnë Allahun azza wajel, e harrojnë përmendjen e Allahut azza wajel, dhikrin, e harrojnë leximin e Kur'anit edhe kështu me radhë, vazhdimisht kohën e tyre e kalojnë me poezi. Dhe kur poezia bëhet më e dashur tek ai, merr kohë tek ai më shumë gjatë 24 orëve, më shumë se libri i Allahut azza wajel po flas për poezinë e lejuar jo ndalume, atëherë edhe kjo poezi e lejuar pra qortuohet nga Allahu azza wajel, nga se nuk gëzon muslimanit ia përpasi askujt dhe asgjëje para fjalës së Allahut azza wajel dhe para Allahut subhanahu wa taala. Dhe Allahu i ka cilësuar ata që mirën vazhdimisht me poezi, edhe qoftë të lejuar me iman të dobët, edhe me mendim, me meditim dhe me përmendje të Allahut të dobët. Dhe normalisht ka mundësi që nuk është kjo në shumicën e rasteve, ka mundësi dikush është prej poetëve, që ka pas kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që ka thur poezi të lejuar, edhe normalisht e ka përmendur Allahun azza wajel, ka qenë i dalluar, mirë po të tillët janë të pakt, kurse shumica janë në të kundërtën. Dobija 16 en el Kur'an munazil min Allah azza wajel. Pra Allahu azza wajel na tregon se Kur'ani është libër i Allahut subhanahu wa taala dhe është zbritur nga ai xhelu ala. Pra nga lehu i mahfudhën në qiellin e dunjos e pastaj nga qielli i dunjos në tokë, pra për të zbritur alayhi salatu wasalam ose urdhresa ose ndalesa ose gjëra që ndodhshin në ato çaste dhe momente. An ibtida'i nuzul al-Qur'an min Allah azza wajel. Fillimi i zbritjes Kur'anit është nga Allahu azza wajel, nuk ka dyshim te. إثبات العلو لله عز وجل لأن التنزيل إنما يكون من جهة العلو برا بوهيمي إي لرسي سا الله عز وجل سا الله عز وجل أش لر سبحانه وتعالى برا ميشتات كتشي غاس زبريتيا أش نغا لارت برا شرش يالا الله عز وجل أش لارت ذاك زبريت قرآن فام لارت نغا لارت برا غاش نغا لو محفوظ نتشي ذن دنياس إذا كتو مرحل دوبيا نمضيت افتقار العالمين كلهم إلى الله عز وجل إجيث غلوبي dhe çdo gjë që kanë ta janë të varur nga Allahu azza wajel dhe kanë nevojë për Allahun subhanahu wa taala. Dhe sa Allahu është i panevojshëm për ta. Argument Allahu ka thënë në Kur'an: "Ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Allah, wallahu huwal ghaniyyul hamid." O ju njerëz, ju jeni të varur ndaj Allahut azza wajel. Vazhdimisht keni nevojë për Allahun subhanahu wa taala, nga Allahu është i panevojshëm për juve, pra është gani, është i pasur dhe është i vetë falendëruar subhanahu wa taala. Dhe normalisht nuk qëndron pra kjo dunjë që jemi duke e pa me këto bukuri, me këto gjëra, pa mbikëqyrjen e Allahut Azza wa Jall, edhe se çdo gjë lëviz nën orbitën dhe nën ato që e ka caktuar Allahu subhanahu wa taala, ka sa është krijuesi absolut dhe suprem, Jalla wala, dhe krijuesi i vetëm që i ka krijuar këto gjëra që ne i shohim përrreth. Anna tanzilul Qur'ani li hidayatil khalqi min maqdiyat rububiyyati taala, lianna min ma'ani ar-Rabb al-Mun'im. Pra shkaku i zbritjes së Kur'anit është mi udhzu krijesat e Allahut azza wajel, njerëzit, gjinët, dhe kjo aludon në rububiyetin e Allahut azza wajel dhe prej kuptimeve se të emrit Rabb, pra Zoti i gjithësisë, është pra se ai është begatues dhe të gjitha mirësitë që na i kemi janë prej Allahut subhanahu wa taala. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Çdo të mirë që keni o ju njerëz e keni nga Allahu azza wajel, pra siç ka thënë Allahu në surën An-Nahl, "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." Çdo të mirë keni nga Allahu subhanahu wa taala. Allahu i jep të mira edhe atyre që nuk i nështrohen, mirë po të mira më të veçanta i jep atyre që i nështrohen Allahut subhanahu wa taala. Andaj nuk ka krijes dhe gjallës që mos ta ketë riskin nga Allahu azza wajel, dhe asnjë krijes nuk jeton pa riskin e Allahut subhanahu wa taala. Edhe do vija e fundit kundërshtimi i atyre që thonë që kjo dunja pra ka ardhë rastësisht, edhe nuk ka mbikëqyrës, nuk ka zotrues, nuk ka krijues, që thonë mos e ndot natyrën se e ke lëndu natyrën.
Këto shprehje duhet më largun nga fjalori i muslimanit. Nga se natyra ka një zot, bukuria e maleve ka një zot, kjo gjësi e ka një zot, ajo është Allahu Azza wa Jall. Në këtë problematik, s'kam pas problem as i rritarët Mekas në atë kohë. Pse? Wa la in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ardha yaqulun Allah. Ku ti pyetësh ata u Muhammed, kul i dëtarët, kush e ka krijuar këtë çejë këtë tokë? Allahu Azza wa Jall. E pse po adhurojnë gjithë për Allahut? Ata thonë ma na'budun illa li yuqarribun ila Allah. Nuk po i adhurojnë këta për diçka tjetër përveç se ta afrohemi te Allahu Azza wa Jall. Allahu e ka mëhu këtë afrim. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ku ti pyetësh robët për mua? Unë jam afër. S'ka nevojë për ndërmjetësues, as krijesa më dashur të Allahut nga lloji njerëzve pejgamberit selam, as Jibril alimin. Çka të kesh dert hall nevoj, direkt i drejtohesh Allahut azza wa jalla, s'ka nevojë për ndërmjetësues. Mirë po, për fat të keq edhe pse shkenca ka marr hava të madhe zhvillimit edhe këtu marrë, nëse njerëzit ta njohin më mirë Allahun azza wa jalla, mirë po për fat të keq ka për atyre që e mohojnë gjithë të tillë. Andaj Allahu azza wa jalla e ka treguar se këto gjësi, këto gjëra që po i shohmi e ka një krijues, një mbikëqyrës, një sundues absolut, ajo është Allahu azza wa jalla. Allahu tha tanzilun min rabbil alamin. Ki Kur'an që po ju lexuat juve që keni nduar tuaja që po dëgjoni pejgamberin sa duke lexu është nga Zoti i të gjitha botrave. Kush është ai? Allahu subhanahu wa ta'ala. Kusa ata domthonë mundohen që me thonë që kjo është krijuar rastisht edhe kështu më radh. Mirë po, nuk ka diçka rastisht në këtë dunjë. Çdo gjë pra e ka krijuar Allahu azza wa jalla. Pra bediu samawati wal ard, Allahu azza wa jalla është ai i cili e ka shpik pra krijimin e qejve dhe tokës. Që kësi krimtarie nuk ka mundësi me ishku mendja me mendu njëriut edhe me legjiku njëriut, njëriu e lemu me bodi shka të tijel. Andaj kjo është kriju si Allahu Azza wa Jalla i sire është kriju e suprem, e sunduhu si gjësis gjelle wala, Allahu në mundësof me njësu Allahun ashtu si që emreton aji subhanahu wa ta'ala, me njoftë Allahu Azza wa Jalla emret e ti të bukur dhe sisit e ti atë larta ashtu si që aja ka përshku vetën e ti ose aja ka përshku Allahun pejgamberi a.s. në hadithet e vërteta. Allahut i apohojmë çdo cilësi, çdo emër të bukur që ai e ka pohu vetes ose e ka pohu atij pejgamberi alayhi salatu wa salam, ashtu siç ka ardhur në par ajete kuranore edhe hadithet e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pa ia përgjësu, pa ia shtrembru, edhe pa ia deviju kuptimin e atyre cilësive dhe emrave që i takojnë Allahut azza wa jall, emrat e bukur dhe cilësitë e tij të larta subhanahu wa taala. Pra këto ishin disa dobi dhe mësime nga ajetet e surës Al-Haqqa, konkretisht ajeti 38 deri tek ajeti 43. Allahu e di më së miri, Zoti ruaj kudo që jeni, ju lënë në krijesën e Allahut Azza wa Jall, ajeti më së miri, walhamdulillahi rabbil alamin.